primtaria e kineastit, gazetarit dhe poetit Colette Straboini ka mbledhur në sallën e arkivit qendror shtetror të filmit, njerëz të kulturës dhe të dijeve, poet, studiues dhe folklorist, të cilët kanë vlerësuar kontributin e këtij artisti shumë dimensional, autori 16 librave me poezi, prozë dhe ese, i 10 dokumentarve me tematika historike, i emocionuar dhe modestisht u shprese në jetën e tij, gjithmonë ka dashur të sjellë gjëra të vogla, por të bëra me shumë dashuri. Është një kënaqësi e madhe që të kthehesh pas 20 vjetëve, edhe të afrohesh në një auditor që dikur e ke pas standin dhe ka qenë si një mënyrë pune, sepse unë kam punuar 16 vjet në kino studio. Dhe të kthesh edhe një herë asaj kohë në fakt. Jam munduar që të bëj ca punë, domethënë në atë mësimin e madhërisëm të Nën Terezës që thotë që ne nuk mund të bëjmë gjëra të mëdha për shkaqe të ndryshme, por ne mund të bëjmë gjëra të vogla me dashuri të madhe. Ky ka qenë edhe parimi im që më ka ndjekur dhe kam punuar me poezinë, kam punuar me gazetarinë, me ese, gjëra që kërkojnë pak kohë. Edhe kam punuar një kohë edhe me filmin. Miq, shok e artist u shprehën se kontributi që Traboini ka dhënë në kinematografin dhe gazetarinë shqiptare është i vyer dhe me vlera të mëdha historike. Kam mendimin që Colette Straboini ka dhënë një kontribut të madh në kinematografin dokumentare shqiptare. Ai është autor i shumë skenareve dhe veçanërisht skenareve me temë historike. Dhe veç kësaj, ai ka qenë për një periudhë gjatë edhe shef redaksie i filmi dokumentar, detyrë të cilin e ka kryer zakonisht mirë. Kemi bërë filma bashk, mbi të gjitha kemi qenë miq. Unë kam bërë 2 filma të cilët kanë qenë shumë të suksesshëm me skenar të Colecit. Kam bërë filmin Në udhët e vitit 2010 për një shofer që punonte për vitin 2010, sigurisht ishte nga natë ko heroi punës socialiste, po mbi gjitha ishte heroi punës. Ai vazhdon të jetë një njeri i nderuar dhe sot. Pa dashur të flas për vlerat e tij si artist që u than edhe s'kam përse të përsëris dy kolegët, unë do të flas si kolegën e kam patur edhe mik, edhe shok, edhe bashkëpunëtor, edhe njëri të afër domethënë në punën tonë të përbashkët dhe them që vërtet nderi që bëhet sot Colette Straboini është një nder që ai e meriton plotësisht, jo vetëm për vlerat e tij artistike si kineast, edhe si shkrimtar, si poet, por edhe si një shok i mirë, edhe me qenë që Zoti Abaze e përmendi edhe si një drejtues i mirë, ja sa redaksie modeste që ka qenë atë kohë, por që vërtet ka dhënë prodhime tepër të mira, si në skenaristikë ashtu edhe në regjizuar. Koleci e ka filluar krimitarinë atëherë kur i mungonte dhe buke gojës, s'kishte as atë dokumentin më të thjeshtë që e qëndrimit në Greqi. Hapi revistën e parë në gjuhën shqipe në Greqi. Bëri filma dokumentar, u njojt me figurat shkjuara të kombit, Aristide Kolin, që është një nga figurat më të shkjuara. Kolecia e vazhdoj veprimtarinë e tij edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka hapur studio. Më pëlqeu jashtëzakonisht shumë ai filmi që ka bërë, ai aq i shkurtër, po aq kuptim plot, që unë edhe Donika që e kishim pranë, filluam të lotonim për Adriana Elinin, që e përjetësoi figurën e një kineastje të nderuar, për cilën nuk kam bërë një dhe një shkrim dikur. Colette Straboini ka lindur në Shkodër dhe është biri i patriotit të njohur Palok Straboini, mësues, publicist dhe sekretari Det Gjolulit. Gjatë kohës që Straboini ka qenë student, ai botoi librin me tregime Petalet e Bajames së Hidhur, i cili u vlerësua me çmimin inkurajues në konkursin kombëtar të letërsisë dhe arteve. Pas mbarimit të studimeve, është emëruar redaktor skenarist në Kino Studio, ku ka punuar për 16 vjet, ndërsa për një dekadë ka drejtuar redaksinë e filmit dokumentar. Është fitues i kupave për filma dokumentar në 2 festivale kombëtare të filmit shqiptar, Azdreni në vitin 1976 dhe Kështjella e këngëve në vitin 1990. Filmi Dëshmi nga Barleti me skenar dhe regji të Traboinit u vlerësua si filmi më i mirë i Kino Studios për vitin 1990. Traboini është autor gjithashtu i mjaft filmave të vlerësuar si Koli Dromeno, Hasan Prishtina e të tjerë, si dhe skenarist i disa filmave vizatimor, ndër të cilët përmendim Portretin me regji të Artan Markut, si dhe Përse kështu. Pas viteve 90, ai emigroi në Athinë. Aty krijoi të parën gazetë në gjuhën shqipe, Egnatia. Për veprimtarinë poetike dhe estetike është vlerësuar me çmimin e përvitshëm letrar Pena e Art Kadumus 2008 nga klubi i shkrimtarëve Drita, Athinë. Në vitin 1994 Colette Straboini është pranuar dhe si antar i Federatës Ndërkombëtare të Gazetarëve me qendër në Bruksel.